Ciciaj. Mi brëma qile. Edhe qisë Shqipëris mi brëma. Është shumë bukur të jesh protestus njerë, kjo është moda e fundit. Për gjitha dhe që rinë kafe, moda është jesh protestus. Pse? Janë thënë shumë gjëra këtu nga burra, zonja, zotrinë të mëngjur, unë nuk duat pirën për sëritje. Kur qeveria qartet, ikën diku nga plurat ideologjik që thithë, ikën diku lartë, duhet me këthy me këmë në tokë. Sepse është e zgjedhur nga populli dhe duhet i shërbej populli. Kjo është thelbi i res publika, i gjës publike. Tani, kur këta ikin dhe lujnë menç, si që kanë lujt, kanë kaq vite, pjesëmarrja në shesh është ajo që të garanton lirinë dhe të drejtat. Njerëzore, ty gjëra e themelojnë dhe e forcojnë demokracitë. Institucionet e drejtësisë që ne për fat keq nuk i kemi, dhe kjo është fakt, është turbi madh, dhe në qoftë se më dëgjojnë zotëritë e drejtësisë, po ju bëj një apel fuqishëm patriotik, jeni ju nga të parët që keni në dorë fatet e vendit, mos bëni llogarira, mos mbani pishin politikës, po mbani të drejtën, kthehuni në armë të ligjit dhe drejtësisë, jo të interesave politike. Dhe e dyta është qytetari në shesh, ashtu si që ka ndodhur që nga antikiteti e deri në kohët moderne. Kur politika qartet, kur qeveria qartet, kur institucionet e shtetit shpërbohet, atëhere është qytetari e i tregon forcën në shesh. Si, me pesmarje, me vendosmëri, me të gjitha mjetet demokratike të ligjshme. Prandaj sa më shumë të vini, aq më tepër i bëni mirë vetes tuaj, familjes, kombit. Sot kush futet në pulk nga policia e Ramës, për mua është patriot. Dhe u themo këtyre uniformave të policisë, ka një problem, zotrinë, që kur keni bërë atë petimin e uniformës që keni atë shqiponjën atje, shumë mirë, jeni petu shtetit, jeni petu Shqipërisë, flamurit, kombit, jo kryeministri. Tani çfarë ndodh? Nesër do t'ili dhe ju në pension, siç dalim gjithë. Kurse nesër, qofse ju do t'ili të protestoni për t'ardhurat tuaj, do ju vi polici tjetër të nxjerrë, sepse ju po jep një shembull atë. Prandaj, shqiptar, mbidhuni në shesh e jeni të protestojnë për drejtat tona në mënyrë civile, në mënyrë qytetare, sepse vetëm kështu mund të zgjidhim mallet tona. Kjo është e drejta qytetare, kjo është e drejta kushtetuese, kjo është e drejta ligjore. Dhe ne jemi një komb që nuk nga kanë poshtur dot Roma, nuk nga kanë poshtur dot Bizanti, nuk nga kanë poshtur dot Otomanët. Jo më rilindja që nuk nga në poshtë e nuk nga poshtë. Prandaj, gjithë pasë se do fitojmë, nuk diskutohet. Faleminderit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.